Vendimet e qeverisë së Kosovës për të shtuar kapacitetet mbrojtëse, ish-ministri i Mbrojtjes Rrustem Berisha e cilëson një lajm të mirë. Në një prononcim për A2CNN, ai tha se në këtë mënyrë institucionet e Kosovës shndërrohen në garantues të sigurisë së vendit. Sfidat e sigurisë, jo vetëm tek ne, por në përgjithësi sfidat globale janë rritje sipër dhe janë të paparashikueshme. Në gjithë këto ka dhe propaganda strategjike që bëhen prej disa fëqinjëve tonë, por e mira kretë kësaj që shteti jonë përforcohet, institucionet tona sigurisë çdo ditë e më shumë përforcohen edhe janë garantues i sigurisë në Kosovë, po ashtu kemi edhe aletë tonë prania ndërkombëtare këtë rolin e vetë. Por Berisha theksoj se askush nuk duhet të frikësohet nga kërcënimet që bën Serbia. Duhet punojmë shumë, por nuk duhet të frikësohem ose të bim prej propagandave strategjike të shteteve fqinë që i bojnë ndaj neve. Berisha ka shërbyer si ministër i mbrojtjes në qeverisjen e Ramush Haradinajt.